vitin e ri 2016, gëzuar qeshurini qeshu se viti ri erdi pra. Mirë se erdhe zë zëtri në Tale of the Shit. Dhe, si që këni marrë vesh tashmë që kam dzirë jetën, unë jam shiti pra. Unë jam shiti dhe unë shes. Erdi viti ri zë zëtri. I hoqëm prizat, hoqëm dritat nga pema, hëngrëm, u shdepëm, dhe më thënë dhe shkuam në banjo. I zbrazëm të gjitha dhe imi bërë gati për një vit të ri. Por, do thoni ju çfarë dreqi na duhet ne kjo që po thua? Po e them, sepse kjo ka lidhe me produktin që do të shesim sot. Do thoni ju çfarë do të shesim sot? Sot zënë zotri, do shesim një produkt i cili nuk është se është një gjë, po është shumë gjë, sepse ky produkt vlen për gjithë vitin. Është të gjithëve. Faleminderit. Pra, ky produkt vlen për gjithë vitin. Është një produkt zonja, që ka zonja dhe zotrinj. Përshëndetje, siç e dini, tashmë un jam Eriona Braçovic. Dhe do bëjmë të vërtet një lajmërim shumë të rëndësishëm. Besoj se do bini dhe ju dakord me mua që produktet të shitit janë produkte skarco, produkte që kanë dalë demode tani. Wow. Dhe ka ardhur koha për një frym të re të shitjeve pra. Wow. Dhe ju asiguroj që do të jem pikërisht unë Eriona Braçovic. Wow. Që do ta bëj këtë gjë. Produktet e mia janë fantastike. Wow. Janë produkte tepër moderne. Wow. Dhe për më tepër, ju siguroj që do t'jem unë personalisht ajo që do t'ja sill produktet. Wow. Në shtëpitë tuaja. Po pse jap këmbë të kufshet? E po. Po trafika, po kur e bëre ti mi t'hapësh kanal vetëm i trafika? Po mësova zanat me debile. E, po unë të nxorra me shalë jashtë që u bërë e famshme ti, maj. Koktule, o koktule. Po si si zorë, shiko dorën, shiko dorën. Ku e ke respekti, maj, qepsirë, ku e ke respekti? Ku e ke respekti, maj, shiko dorën, shiko dorën. Ku e ke respekti për profesorin e shitjes? Shiko e dorën, ndi që dorën, kapsh. Ku e ke respekti? Ku e ke me respekti? Si del shet pra profesori shitjes, tume, si zbjet zorë. Zoj e sotri, na falni, patim publicitet. Kalojmë tek produkti radhës, do të qesim një atër, produkt të papar. Mos blini ke një qelbësir femër që shet kontraband. Dhe pëdhe nuk i ka të certifikuara nga shoqata matrapazve. Blini të kun, shiti, yeah, hello, from the shit. Atëherë, produktet do t'i gjeni të afishura pikërisht këtu, në krearojnë tip. Dhe do të telefononi, pra ja po vjen telefonata këtë parë më duket. Do të blini pastruesin ton të papar, mi se erdhët në teleshit, unë jam shiti zotri, po. Alo. Po, mi se erdhët. Përshëndetje. Po jo ti më pale, ajo tjetra më lale. Përshëndetje, djalosh. Alo, motra, unë du të blejt tani në sekon produktin tatë. E, atë lutem dhe masil. Ua, po prit më njerë se unë akuma nuk e kam prezentuar se qëfar shesim. Oja, fut kot kjo, gënjen, gënjen. Shiko, ti nuk e ke thonë mi koqe, por mu nuk m'intereson produkti, a kupto, m'intereson ti që the që vjenë në asjet vetë me tuar të tua. O, zotri, falim dirit, falim dirit, djalosh, mu të lësh emrin, bje emrin, edhe numrin të në telefonin në sekretarin time dhe du të asilë pa tjetër rrën direkt dhe në shtëpin tënde. Dhe për të treguar dhe se qëfar shesim sot, shesim pikërisht këtë kops. Që kops, e cina kushton 3 milion lek të vjetra e blenit. E që gjerë, 3-4 dit me thonë të shmimin. E, budalaj, ti s'ni qeshët, maj. Po unë thash atë dit që ti s'ke brek dhe u bërë e famshëm e budalajke. Alo, mirëmbrëma. Po, po, atëherë kanë telefonuar për mua, po zotri, çfarë doni të blini? Ne u japim gjithçka, madje edhe fala sot. Fala sot. A mund të më sillni nga një komsh 3 herë në javë? Se më pëlqen shumë kjo emision. Përshëndetje, Dalos, përshëndetje. Po si përçasin ty? Patjetër, një kopës të rënja, patjetër, bire, do t'ju bëjmë dhe një ofertë për festat e fund vitit, ju do të merrni një abone për të gjithë 2016. Hamore, zotri, zotri, unë shesi lavatriqët papar, lanë, shplanë, thanë, ma dhe futërën e brënda, ju lanë. O lati, o lati. Na do gjithë bërë. Bajtate në timër, së më kam punë me zonjën. Po, po sërë zonjë më është. Po mund të vazhdoni, mund të vazhdoni dhe të leni emrin tua edhe mbi emrin në sekretarin time dhe si që thamë do t'u asilë posaçërisht unë personalisht në shtëpin tuaj. E numrin, ku e kishe t'afishuar ti? Ja, këtu, në Kraharor, në Gjoks. Po, ne jemi teleshitmi, jo telejep, budalake. Po, qa keti, qa ke? Zoja zotri, mirë se erdhët në Tale of the Shit. Produkti i radhës është i produkt vetëm për 50.000 lek. Është një lavatri që e papar, than, shplan, lan, hy brenda, të lan, të than, deli thar, deli lar, deli shplar, blini të kullu du fort, qafu, telefonoj mu, jo këtë qepsirë. Aha, edhe? Alo? Alo? Dim nga kanalim. Po, po, zotri. Përshëndetje. Me që telefonuat 20.000 lek ulje. Alo. Doni të dëgjoj. Jo, mos fol. Doni të dëgjoni ofertën time sot. Alo, alo, alo. Të dëgjoja? Të dëgjoja. Po, po, ju dëgjoj. This ring turns and grow. Alo? Më ftof. Ramë dëgjoja. Po më ftof e të zëri, zotri, flisni. E shpre halum të ring. Më falë, nuk kemi... Alo, e në
chance the best to do it. Alo, zotri? O, Blendi! Shpar pëndo? O, Fevzi, jo këtu, jo! Si dojt me cicërima. Lëkë nuk më shët në shtëpi. Alo? Sildi, po! Jo, falë, bëj shaka. Po, po, zotri? Jam humorist. A, dukeni, dukeni. Doja të flisja pak me këtë Elionën për të emisionin e ri që ka hapur. Po, zotri, ju dëgjoj me shumë kënaqësi. Ju dëgjoj me këmbë hapur, po. Atere. Po, zotri. Urime për... këmbët. Sajna, o talët jo ti, o të njëse po. Ti. Eliona. Urdhëro, zotri. Urime për... si ta shpjegoj? Po, mundo o ta gjeshë. Për produktet... Për numërin. Dëgjo, më falë një sekundë. Ju sigurojmë që janë produkte me të vërtet moderne, jo si këto skarcot e këtit. Dëgjo, me gjithë jeshin tuaj që keni ju si zonjush, edhe ky shiti si zonjush, Po. A mund të get the fuck out nga televizori, ju lutem shumë? Si ma? Ju lutem shumë, mu qërroni nga televizori se më keni nëzirë jetën. O zotri, po ndro stacion e vla, po s'pë qeo. Nuk ndroj do stacion se kam blet vjetë televizorin, s'ka pult. Ju lutem shumë, dilni jepni në i lajmë në i gjo. O zotri, gjdo kuadrat që shtypet, ka dhe atë që e shtyp, që e largon, është një me plus minus, shtyp o plus i o minus. Nuk kam, pra kam vjedhur, kanë vjedhur nga këto lotot, ja bleva njoni që ka vjedhur lotot, s'kam buton a fare. A kam urësi dilni jashtë ka televizorin, ju lutem shumë. Po ti ka shpia, vla. O zotri, po si dalu nga shpia, më tu, shpin e kam vjedhur. Zotri, po mund të gjoni oferta tona në atë rast. E di qalale që keni emision kot fare ju. Në regullë, më më përshof në një emision gatimi ku puthen ato plakat me njëra tjetërë. Wow. Ajme rupa. Pasu, shif edhe specin, si mund të përdojsh. Ej, asun s'të bëj për shtipje ty ma. Dira e ti përshof. Gjo. Gjo e zotri. Alo. Ika se s'kam ofert, ika. Po din, zonja zotri, ja ku rikthyem sërisht. Sot keni parë një puntat të çuditshme sepse në kanalin ton ka ndërhyrë dhe një kanal debil dhe një shitse debile që s'di të lidh dy fjalë. Nuk është e vërtet fare sepse produktet e mia sapo u shitën edhe unë e tregova që janë më moderne. Ju lutem zë zotri shikoni cepin këtej të ekranit ku jam unë se unë jam shit i vërtet. Jo, se unë jam në mes, po. Po ti në mes je normal. Se s'ke si ti jesh anash. Zonja zotri, do ju sjellim ofertën e radhës. Oferta më e papar e cila bën sfidë çdo gjë. Është fshirësja multifunksionale që fshin çdo gjë në fraksion sekonde. Ajo është një fshirëse jubilare çudit dynjan. Le ta shohim produktin ton, le të vi pa humbur kohë, shitja. Tom sfidosh ti tani? Po fshes. O zot. Ja. Më falni se po japim pak reklamë. Çdo gjë që bën normalisht. Po shkojmë, ikmi laj syt çepsir, o çepsir. Zoja zotri, ja po vim shise. Nëse mund të bëj ofertën tjetër. Do shesim një palë sytena zoja zotri se sa ta vi fshesa multifunksionale. Po sytenat e mia vjen më shumë more. Sytena të përdora, por janë të mira dhe të lara. Kalojmë tek një objekt tjetër. Shesim një palë breg të papërdora, vetëm të palara. Pra kanë qenë në pluhur dhe i shesim me ofertë 200 lekë. Fal, ti mendon se këto tuat do shiten më shumë se sa të miat? Nëse, zoja zotri. Na falni për çka ndodhur sot. Ndodhi një ata, por njoftoni gjithë fisin në Vision Plus, sepse do rregullojmë të punë dhe do mbyllim siç ka ije me një shprehje të madhit filozofit Zotit Nard Doka, i cili thotë: Lale, por e ngrop, s'del më. Faleminderit.